E fillojmë me emrin e Zotit të gjithë më shirëshëm, më shirë pljot. Mirë se keni ardhë gjithëve, juve, Zotë ju shpërbleft. Është ligjërata e 4 në një seri radhazi. Hijreti, kush e boni hijretin, periudha e Mekës, cilat ishin tiparet e muslimanve të parë të Mekës që pranun islamin si shëshri, sot dhe ligjërata e 3 me radhë, po flasim për 4 personat e parë që kanë pranu islamin, ka një historik të shkurt mënyrën që kanë pranu islamin. E kena fillu prej njeriu të parë, që është mirë, mos më harru kur, njeriu i parë që i ka besu Muhammedit a.s. në historinë islame, është bashkëshorti i tij, Hazreti Hatice radiallahu anha. Prej burrave, i pari i ka besu Ebu Bekri radiallahu anha, miku i tij më i ngushtë, shoku më i afërt. Prej fëmijëve, i pari që ka pranu fen e Allahut është Hazreti Aliu, Zoti qoftë i kënaqur me të. E pe aty në shërbëtorëve, ka qenë Zejd ibn Haritha, që do ta marrim sot në javë. Sot do të flasim për Hazreti Aliun, radiallahu anhu, si i treti me radhë që futet në islam. Para se me fillu të jeta e Hazreti Aliut edhe mënyra se si e ka pranu fejnë, që është bo musliman, një spjegim si fillim, që dorën zemër, këtë spjegim e inspira një jetë ati, është, dhe më thonë, mu më ka inspiru me folë për këtë hyrje, jeta e Imam Aliut, radhiallahu anhu. Ajo hyrja që përdu me fillu është, a jemi ne, njerëzit të vetëdijshëm për rëndësinë e njerëzit që i kemë rreth veti. A konsiderojmë na njerëzit si dhunti, si mirësi, që i kemë do njerëz të mirë afër nesh, një bashkëshorte, një vëlla, një agjë, babgjyshin, një shok, një mik, që ta njerëz që na rrethoj neve një jetë, që na me ta dojna një pjesë të kohës, a jena na të mjaftushëm dhe vetëdijshëm, për rëndësinë që të njerëzve në jetën tonë. A dim na që këta njerëz, me të vërtet i ka qusë Zoti, si dhuratë për jetën tonë. Qaqë shumë ka disa njerëz, për se cilin për nesh, të rëndësishëm një jetë, që vërtet jeta pa ta do të kishte handicap. Prandaj, hyrja që po du me qelë është, me i qelë sytë, me qenë vigilent, me qenë falenderusë, edhe më kushtu rëndësi që të njerëzve që i kemë për rreth. Djali, nipi, mbesa, shoku, doja, hala, gjyshja, fshiu i parë, shumë njerëz që na rrethoj njët që janë shumë të rëndësishëm për neve. Ka njëherë e kam përshtypin që dojna shumë ku me ta, për nuk jena bëllë vedishëm që ata janë dhurat, me të vërtet janë dhurat që na i ka që Zoti njët, edhe këto dhurata që na i ka që Zoti, do të me i ru sikur që njëri i ru në syt e balit ti. Pse pe nisi me këtë temë? Sepse Hazreti Aliu, radiallahu anhu, u rrit në shpinë e Muhammedit, a.s. Dhe Hazreti Muhammedi, a.s. ka qenë i ashtë zakon shumë për krejtë u metin, po sidomos për Hazreti Aliu. Shini vlaznije dhe motra, njerëzit që nga rrethoj njët, ndo është ta fakti që me ta takohën për dit, nuk e vrejna ndikimin e tyne në neve. Po definitivisht, ata ndikojnë shumë në karakterin tonë, në formimin tonë, sidomos, do më thonë, fazën femirore, kur kemi qenë ma dvogël. Allahu i madhreshëm, ka përcaktu dy figura në jetën e Muhammedit a.s. që kanë ndiku shumë me formu Muhammedin a.s. Ato dy figura janë babgjyshi edhe agja, migja. Hazreti Muhammedit a.s. si që dini, baba i ka vdek, sallallahu alaihi wasallam, para se me lindë. Ajo rrit me jetim, veç me nanën e ti. Në fillim e ka rrit gjyshi, ma vonë i vdes gjyshi e ka rrit agja.
ajo rrit me dy figura të rëndësishme në jetë. Që këto dy figura, po thamë edhe një herë, nuk janë të rastësishme. Janë dy figura diametralisht kundërta. Nuk janë të njëjtë, janë dy figura të kundërta. Një anë është gjyshi, një anë është migja. Pse janë të ndryshëm këto dy figura, edhe çka kanë ndikuar në Muhamedin alayhiselam? Gjyshi i Muhamedit, Abdul Muttalib, ka qenë lider i Mekës. Ka qenë njëri një zotni i Mekës, njëri me ndikim. Deri në atë mos, sa që kanë thurë vargje për karakterin dhe personalitetin e ti. Do më thonë, deri në shkallën një lloj miti. Kur ardhë Ebrehe pe Jemenit me elefanda merzu qabën, i vetë minjeri që u kërku me hinë dialoge me bisedu me Ebrehen rreth qabës, u konë babgjyshi Muhamedit a.s. Abdul Muttalibi, i lindur lider. Abdul Muttalibi ka qenë përgjec për krejt mbarvojtjen e haxhilerve në qabë, se pëtëni që u konë një loj haxhi edhe para islamik, njerëzit jenë artë e qabë edhe para islamit. Me ju shërby, me ju orientu, me ju dhonuj, mu kujdes për ta, me këshyrë mu s'pi bëhot dikuj, do me thonë a i falloj padrejtësie. Kretë të në njerëzve, për ta u kujdes Abdul Muttalibi, lider me kuptimin e plot të fjales. Qëka u dashtë Muhamedi a.s. me marë për i këti njerivët? U dashtë me marë leadershipin. Muhamedi a.s. e ka bo Abdul Talibin që shlitet para masave, që shorientohen masat, sepse e ardhmja Muhamedit a.s. dëmonë do të ketë shumë nevoj për leadership, sepse a i ka me konë lider, ma dje i krejt muslimanve të botës, sidomos aty në gjeneratav të kohës ti. Kër i ka vdek babgjyshi, bili ja kalon amanet djallit vet e Ebu Talibit, më makëshur Muhamedin, më kujdes për Muhamedin a.s. se u konë pa bob. E ka marrë në kujdesje tani Ebu Talibi. Ebu Talibi, personalitet modest, i thjesht, i urt, i but, dhe më thonë, relativisht i ka mungua jo pjesa e leadershipit, në është ta krejt autoritetin që i ka pos, në emën të babes, se edhe Ebu Talibi ka pos autoritet mek, për nuk u konë autoriteti i pavarën, autoriteti i ti ka ardhë pej babes ti, Abdul Muttalibit, si zë potencium. Shini tash, Muhamedi a.s. modestin, thjeshtësin, e ka marrë për jajgjës. E ju ka dashtë Muhamedi a.s. më rritë me një midhë që lënë me fule, lënë me gabue, lënë me pasë me ndimë të vetin. Sëpse gjdo njeri për më zhvillu dhëtë me pasë liri. Liri me fule, liri me gabue, liri më shprej. Pra ndaj, Muhamedi a.s. është një fasë që ju ka dashtë liria edhe u rritë me një ajgjë i cili nuk ka pasë diktatë. Se me thonë, e ka zhvillu një farë thjesie, butësie, tolerance, lirie për me u rritë që ata fëmijë dhe në kadrë tyre u rritë dhe Muhamedi a.s. Tash, imaginajni, Muhamedi a.s. femirin e ti rritët mesin e shoqnisë, po sidomos dy figurave diametralisht kundërta, babgjyshit lider edhe migjes njëri shumë i varfën, shumë i thjesht, domthonë shumë modest në atë kontekstin e shoqënisë me kase. Tani, prej babgjyshit e merë leadershipin, e merë, që më thonë, atë karizmen për me konë lider, tjeshtësin, komunikimin me njerëz, që në fakt, rol personalitetin bot, arrin me i kapë këto dy anë. Na kena lider të zotë, po s'di me konë i thjeshtë, dhe më anë, din me konë vësh lider. Po na kena njerëz thjeshtë, që din me konë vësh i thjeshtë, së mund me konë lider. Ndërkaq, Muhamedi a.s. e gjojnë a ka njëherë lider, është një fazë kura ju shkruun mbretve të botës ju shkruun mesajë, mbretve ju qënë, dhe më thonë, letra. Ndërkaq, del me ecë në përmeke, e sheni gru të ongër në tuk, e ka shtra safrabizin në tuk, po hambuk, u letë në gjynë buken me ta hanë, bënë muhabet, a e i thotë, hej, marre, adin kush jeti, hej, thotë, unë jam një djali,
unë jam djali jot, unë sikur me kohë djali jot, pse po ngushtohesh, unë jam rrit me juve. Atë në pyr me lang, po me langin arrit ton. Po çka ka lidhje që po kryeministra ministër? Po ti me lang i rrit. Dhe nuk o morë me hongër lang, apo këtën. E në gjynë longën të knasë, me ko pak i djekës, bili bëha super. Dhe më thënë, shumë njerës nuk arrin me i bo datë bashkë këtë dy onë, e në fakt, Hazreti Muhamedi a.s. i ka bo të dyat bashkë. Një njeri me që më ka thonë, kohën që e doni me njerës, kohën që e ndoni me njerës, mundohuni me ndo me tre kategori njerëzish. Më thonë, shini, ne kalojmë një kutë madhe me njerëz, po me këta njerëz të tunë që e kalojmë nuk e numërojnë. Adin, kur të rinë nga me zvete, vesh kur të rinë me naj musaferën, gjehim që borim me naj njëri. Me këta tunë që rinë për ditë, nuk e vrema, ma dhe ajo është kohë me njerëzit. Ndone kohën që rinë me njerëzit në tre kategori. Kategorinë e parë, me mujtë me najtë me do njësë që janë matë meqëm se na, matë dishëm se na, edhe me ndëgju. Me ndëgju mendimet e tyne, analizat e tyne, spjegimet e tyne, një farforme me qëndru në aport me ta si kur në zanës. Rënë me një profesor, doktor, rënë me një diplomat, rënë me një njëri që është shumë maj vjetër se ti që ka shumë dije, rënë me një mësus, rënë me një hujgjë, edhe e ngon, e ndëgjon me respekt, sepse ka qa me dhanë, ka informata, ka lajme, ka spjegime, ka pikpamjet e veta, knaqësh se merë diqka. Një tretën e kohës, o mirë me kalu me njëz, matë meqëm se ti. Një tretën e kohës, o mirë me najtë me do njëz, si kur ti, në kategori tonën, qoftë kategori profesionale, qoftë me informata, sepse me këta që janë kategori tonë, debatone, shtyhëshe, si apranone, ju thua, Allah, s'ma më mush menene, je ma shlirë me debatu, je ma shlirë me diskutu, edhe mësuhësh me marrë dhe me dhonë. Kur të rësh me njerës të rongut tanë, merë dhe jepë, edhe ndëgjon, pëllaj, ndëgjon ty, edhe një farfor me botë një far interaktiviteti mes juve. Kjo një treta, a një treta e fundit, o mirë me kalu me njerës që janë ma poshë se ti në kuptimin e informatave dhe të pregaditjeve, edhe mi u full, mi mësu. Fort është e kanë që me kanë herë mull me fmi, mull me trit, mundu me i këshilu, me i mësu, me mujtë me gjithë që të ngojnë. Dëmonë, thjeshtë me po vetën që edhe unë jam dikushë, edhe unë mujtë me i kalzu dikuj diqka, mi dhonë diqka. Në fakt, koha ma e mirë me njerës dhe duhet të ndohen tri pjesë. Një treta me njëzë matë meqëm, një treta me njëzë afërsisht të njëjtë, dhe një treta me njëzë që mundesh me i konsideru që kanë nevoj për i teje, ose mund marrin diçka për i teje, dhe ki aftësi mi ju dhonë diçka, me ju spjegu, me ju sqaru, me ju tregu diçka, qoftë për i dijes, qoftë për i prevojeve tua, e kështu me radhë. Me të drejtë thuhet që dy gjëra jashtojnë njëriut urtësin, jashtojnë menqurin. Librat njerëst. Ama kur thujna njerëst, jo krejt njerëst. Varet, kur flasim për njerëst, flasim për kategorin e njerëst dhe që jëndë me që më dishëm, që ti mërë me mësu, më mësu diqka për tyne. Hazreti Aliu ka jetu me Ebu Talibin, me babën e vetë, kër i ka pas 5 vjetë, Hazreti Aliu u konë një thatësi e madhe në Mekë, një krizë e madhe ekonomike, edhe Ebu Talibi u gjindë para një situatë të vështirë, sepse i ka pas 4 djemë e 4 vajza, 8 fëmi, edhe ka pas vështirë me menaxhu varfnin me 8 fëmi. Hazreti Muhamedi, bak me një miqë tjetër, me një ajë tjetër, i kanë propozu e Butalibit mi a marë ka një fmi mi a rritë. Abasi e ka marë Gjaferin, një djallë pak ma i rritën, Hazreti Muhamedi e ka marë Aliun. Aliu rritë të Muhamedi, pe moshës 5 veqare, Gjaferi u rritë të miqëa tjetër, dhe më thonë. Dhe më thonë, Aliu shku të djallë i miqës, a Gjaferi shku të miqëa. Të Abasi u konë një miqë tjetër, ose vlavi e Ebu Talibit.
mundohuni me i kuptu një, është mirë gjithmonë me më këthy në retrospektiv me këshyrë këtë, me kanë rrit këtë, me kanë rrit. Shini, veç pja të regoj një fakt, shumë ka dalim, një fmi që rrit me babgjyshin, edhe një fmi që rritet pa babgjyshin, ka shumë dalim, në psikologi kjo. Një hoqë, e ka një histori, më ka paslanë shumë, më ka pasbo shumë për shtypje. Kur ka dash më martu, u dalë me një vajzë me full për mu martu. Edhe ty bisedu, janë pëlqy, kryesisht në muhabet, e ka vetë a ki familje, a ki vlazni, a ki, ka thona ja me hastretit, s'ka mas një vla. Edhe kjo ka një hastretit, s'ka ka pas as një vla. Hej, ka thonë, falë, nuk muj martuna me ty. Ka thonë, ketë po më pëlqene, ketë dakord. Kur për me nëj, fmit e mi më rritë pa gjallar dhe pa dajallar, nuk po më do këtë nuk munën më rritë normal. Mërë dhe men, deri sa thellu shku. A ka dikush pej neve që nuk e mon men kërë ka një vëgjel me shku të dajtë? Pa jo konë, ajo ka fest. Kënda ka thonë me shku të dajtë, ajo si me shku në Stambol, si me shku në Lunder, a vëtën. Dhe me thonë, e ty lumë shefta së të dajtë, ty që një një ovë ditë atje të bo filma, vëtën, dhe me thonë. Na nuk e dim që krejt ato ditë që i kem kalu të dojtë e të mijalartë, ato kanë dikun formimin tonë, na nuk e dim. Ama ato kanë dikun formimin tonë. Pse fëmija që po i rritim nan përëndim, s'kanë me konë ketë normal, sepse shkojnë të dojtë kur. E shumica si kanë babgjyshat, si kanë gjyshat, normal që këta kanë mërinë ma të ftoftë. Edhe normal ma i ftoftë edhe nuk ka shumë djene, sepse një piesë e fëmijive që janë ngërbe, dëma nuk i kanë mundësit më rritë me gjyshin e kështu më rallë. Hazreti Aliu u rritë me Hazreti Muhammedin a.s. Do më thonë, simbas shënimeve, Hazreti Aliu dikon moshën 10 vjeqare ka pranu islamin. Do më thonë, Hazreti Aliu ka lindë kër i ka posë pejgamberit 30 vjetë, sorry. Mas 10 vjetë u bo profetë. Hazreti Alija është i pari që i ka besu. Faktikisht, kër u bo Hazreti Muhammedi profet, Hazreti Aliju afërsisht i ka posë 10 vjetë. E kena një problem dë vogël tash me thonë që shu bo Hazreti Aliju musliman. Se është problem pak me thonë musukon musliman pej vaktit. U rrit me pejgamberin, nuk ka adhru idhuj, nuk ka rajt kur, u rritë me Muhammedin, a.s. Dhe më thonë, mundu me thonë që Hazreti Aliu u hi oficial në islam, kër i ka pas 10 vjetë, po nuk mundu me thonë që aj para islamit ka adhuru i idhuj se ka pas një fit tjetër. Aj u konë fmi, edhe u konë në qatë moralin edhe etiken e Muhammedit, a.s. 10 vjetë kër i ka boj vogël, Hazreti Muhammedi, a.s. fillim të shpalljes, e kem thonë, nuk e ka pas publiku fejnë për këtë njerëzit. I ka një transmitim që e ka thirë veç familjarë, një aheng familjarë i ka thirë këtë veç familjen e ngushtë. Edhe u qua ka marë fjallën, edhe ju ka të regu që Zotë e ka përgjithë profetë. Në të farë ahengu nuk i ka besu kërkush veç Hazreti Aliut. A i në fund qotë edhe thotë po unë të besoj ty. Një transmitim tjetër thuhët që Hazreti Aliut e ka po me një rast Hazreti Muhammedin edhe Hatijen të u falë me një pozit në periferit Mekës, edhe kër ishe të u falë, ofruhet, edhe që me thonë e fasjenën pamja, edhe e pytë Muhammedin qka është kja, sallallahu alaihi wasallam, edhe Muhammedin al-Islam i tregon që kjo është namazi, unë jam profet, Allah e ka dërgu një fej për neve, edhe Hazreti Aliu aty bëhet musliman, po e mshef islami një kod gjatë se tutet për babës vetë Ebu Talibit, i cili është baba i ti edhe e dini që Ebu Talibi me gjithë se e ka përkra Muhammedin, a.s. Ebu Talibi zyrtaresh nuk u bo musliman. Kjo të rëgën personalitetin e Ebu Talibit që u koni pa vendu, se ndë më thonë, e ka përkra Muhammedin, a.s. si djallë dhe loftë, po nuk e ka përkra dhe fejnë ose misionë ose mesajën me cilin e ka dërgu Zotë i Madreshëm. Jetën i mamaliut mundu me da një 3-4 faza si rezume.
moshën 10 vjeçare bëhet musliman, është faza e parë e tij si fëmijë deri në hijret. Deri në hijret. Në hijret e dini që e ka pas në hijret, Hazreti Aliu e ka marrë rolin më të rrezikshëm. A dini cili u kon roli Hazreti Aliu në hijret? Hazreti Aliu radiallahu anhu u dasht me flajt në shtratin e Muhammedit a.s. Që kur vinë ata të rrethojnë shpinë edhe të këqyrin prej dritareve, me po që dikush o fjet, Muhammedi a.s. del maheret, Hazreti Aliu në len në shtrat vetin. A dini ku rreziku këtu? Rreziku është që ata me kas që kanë rrethu shpinë kanë mujt me qelderin dhe me shku sa ta e normi, mytë Muhammedi a.s. Ideja është e qelin derin edhe vinë, nuk kanë nevojë me këqyr kush ose. Dhe me thonë, a per jori është Muhammed a.s. Edhe de facto Hazreti Aliu në hijret u koni gatshëm mu fliu për Muhammedin a.s. Edhe u hinë në shtratë Muhammedit ka fjet. Normal është, se me thonë, kujdesi edhe mbikëqyria zote që ata nuk i kanë ratë direk shpat e kanë qplu. Kër e kanë hjekë, sështë Muhammedi është Hazreti Aliu dhe nuk e kanë mytë sigurisht. Do me thonë, faza ti e parë është faza e Mekës. Faza e dytë është faza e Medinës. Sepse Hazreti Aliu cilësohet njëri prej luftetarve më të mëdhej. Edhe fizikisht ka qenë shumë i zhvilluar, edhe shquhet si luftetar i madh, veç t'ja u bini fakt të rëndësishëm. Mbetejen e Hendekut. 10,000 forca ushtarake rrethojnë Medinën. Arabt vinë me i dhon fund Muhammedit a.s. Edhe musliman detyrohen me qelat Hendekun, që musmiliu ata me kalu, është një farë kanal i qelin ata. Aty zotin, do më thonë, me javë, a i shtetë rëthimi, nëse guzojna me thonë. Quhët një farë Amri, luftetari i madhi Mekës. Një ditë quhët a edhe delë aty thotë, a ka musliman për juve që guzon me mdallë me i danë mu. Mere mena i ka qenë njëni për luftetare, matë me i të Mekës. Njëri, të më thonë, i shkretines, i repti, azgin, edhe krejt njerëzit hezitojnë me dalë para ti. Qohet Hazreti Aliu, djali i ria, i thëtë Muhammedit a.s. on dalë. I thëtë Muhammedit re se abedin ku shokë, abedin, le se ka dikush tjetër delë, ma se i ria, abedin. Edhe, kalën pak do ku, qohet apet, thëtë, as po guzo kërkush me dalë? Hazreti Aliu apet, i thëtë, on dal, pejgamberi thot rre se i ri, abdi kush është ai, edhe në atë kuptimin janë të pakrahasueshëm kuptimin të moshës, të prevojës së kështu me radhë. Deri herën e tretë kur Hazreti Aliu radhiyallahu anhu quhet i thot, ja unë do me i dal meydan. Edhe i del meydan një djalë i ri me roman, kur dalin meydan Amri, ai Mekasi, i thot se gjithë bëna i kanë tjetë e se po mëdhime të i riky me mytë, apëtën, të se betë në një manë mosh, pak e kësha mytë ma letë, apëtën, se po mëdhime të këj ri me mytë. Ama Hazreti Aliu thuhet e ka pasë shpatën me dy teha, që e këni pa dhe në film. Edhe, mas një përleshe shumë të shkurt, e lenë vdekun Amrin, edhe këthejet e Muhammedi a.s. Shumicin e lufta ka qenë njëni për luftetarëve matë mëdhej, radiallahu anhu. Trem, bujar, njëri shumë i urtë, shumë i meqëm. Do më thonë, periudha e tij e parë është dhe në hijret, prej hijretit dhe i dëvdes Muhammedi a.s. është periudha e dytë, kuraj, do më thonë, mjerë pjesë në kretë aktivitetet islame. Faza e tretë është, kur Ebu Bekri është halife, Omeri, Othmani, ajo është ndim si tyne, kuraj vetë nuk është lider. Ata jenë lider edhe është periudha kuraj zhvillohet në kitë fazën e leadershipit këtyne, edhe është faza e funit, faza kuraj, do më thonë, bëhet vetë lider. Hazreti Aliu ka udhëheq musliman 5 vjetë. Shteti Islam atëhere qendrën e ka pas Kufen, Irakun e sëzë, më konë qendra e muslimanve. Hazreti Aliu kryesisht ka jetu atje, ka zhvillu veprimtarin, cilësohet si njëna prej fazave më të shtira të udhëheqjes. Karakterizohet me shumë lufta, e sidomos lufta të brendshme. Hazreti Aliu radiallahu anhu, mas vdekjes së Othmanit, muslimant
ju ndonë një lloj krize mrena për mrena sistemit, edhe hazretariut 5 vjet i shkojnë veç me këthy sistemin. Kjo i bjena, dini kur të shteti, kur të merë të pozën, tani, është ka gja probleme që i ndyzen. Në një fakt, Hazreti Aliut i merë të poshtë shteti, edhe 5 vjetë derisa, për fatë keqë, njëni për balafacimeve kryesore në kohën e Aliut janë ekstremistët, janë kondo havarist, janë kondo musliman budal që Zotin arrujt për i tyne, aty këtu ka njëherë, kështu s'mu ja u përshkruj, po nëse kësha mujtë mja u përshkru që ata të Hazreti Alis, që ka hjek për i tyne, janë si kur statisi si që kina pas na, për afërsisht. Ma janë konë halja ma të raun ata. Qështu gati. Njëni për i tyne, mërëm e men një sabah, mërëm e men, kur orë mu falë Hazreti Aliu namazin në gjami, kur orë mu falë. Ata janë dollë të gjamia i kanë thonë erë qafiri, erë qafiri, erë qafiri. Hazreti Aliut i kanë thonë qafer, pa besimtari i kanë thonë. Njëni pe i tyne e ka marrë ma guximin, namaz sabahit, i ka ra shpat Hazreti Aliut në kry e ka lanë namaz. E kanë marrë, e kanë qushpe, mas tri dit e kanë ka vdek. Hazreti Aliut mytë e dëshmur shëhet në gjami. Kush e mytë? E mytë një ekstremist, një havaregjë. Janë kanë një kategorie njëzë që të më thonë, krejt ajetet në Koran që a flasin për pa besimtart, i kanë apliku mi besimtar. Krejt ajetet që a flasin për pa besimtar, i kanë apliku mi besimtar. Edhe, po të më thonë, qështu përfundon jetë e ti, radiallahu anhu, dhe më thonë, Hazreti Aliu ka jetu 63 vjetë. A dini që është një kuriozitet interesant. Muhamedi ka jetu 63, sallallahu alaihi wasallam. Ebu Bekri ka jetu 63, Omeri ka jetu 63, Hazreti Aliu ka jetu 4 vjetë, kanë jetu 63 vjetë, veç Uthmani ka prish. Uthmani ka jetu 82. A tre haleft, edhe pejgamberi ton kanë jetu ka 63 vjetë. Falendit shumë, Allah i shumë left. Selamu alaikum, rahmatullahi wabarakatuh.